Bio sam na Kosovu. Kam qenë në Kosovë, Jako nezgodnu situaciju. e kom pa një situatë shumë të pakëndshme. Sam rekao da ne mogu da ih priznam. U kom sa se s'munem me i pranua. Potrebe nečije. Edhe nëse ka dikush dëshirë, e nevojë me i pranua, u s'munim me i pranua. Priznam jer je to Nuk munim me i pranua si shtet pavarur, jedna grupacija ljudi se ata një grup njerëzish që nuk i ka kuptuar gjanat mirë. A razlog mog nepriznavanja, E arsyeja pse unë nuk munim me i pranua, pre sve želje možda, edhe se ndoshta edhe kam dëshirë, koja është anulira gjaja moju želju. që anullon apo fshin krejt dëshirën teme, Znate što oni nemaju? Oni a nemaju diçka ata s'kan. Nuk e kanë gjanë themelore në shtetin e vet, veronauka u školi. e ata është mësimi fetar në shkollë. Nemaju veronauku u školi. Nuk kanë mësimin fetar islam në Šta je shkollë. već izraslo do dana današnjeg na Kosovu. Time što Vidimo, nemaju nažalost, veronauku. vidimo šta je izrastao. Ata s'kan mësimin A fetar. do juče, čak do juče, kad kažem do juče, nije to baš E bukvalno der do dje, juče, thot, do skorog vremena, slušao sam priču ljudi, Albanaca, kam një gjua, thot, shqiptarët ka foljen, ka thonë, pomenuli ste malo pre trgovinu, negde kroz razgovor, da, moj deda, gjyshi jem, to skoro bilo to, pardon, nije to davno bilo to, je bilo nuk o kja ka herë kjo punë, moj deda bi mi rekao ovako, gjyshi jem kjo më tha kështu, kada kreneš svojim tovarom, kur të nisësh me kalë, sa të rolltua me kuar, kada me kalë, kreneš svojim tovarom, kur nisësh me barë, me kalë, tom i tom selu. mos fjaj në atë fshat. On kaže, pa zašto? Pa Po ky thot, po pse? Ne. Ja, A gde da zanoćim? Ku me Vidjet fjet? ćeš, to je stara kini me pa, vera, stara. aty ku a feje vjetër, Tamo gde vidiš crkvu, tamo za ku shë kishën, atje me fjetë, atje me najna, me kaljunatën. pravoslavaca, neko od Albanaca. Ma parë thot të ortodoks, Zato što će Se te Albanci shqiptarë. dočka možda u toku noći. se shqiptari thot ka me të vjell, Bez roba. ka me të hajnua. A Srbi neće. E Sërbi jo, Jer je to međusobno uvažavanje. se ata thot e ka nderua njëri tjetrin. Aha, në nivel të naltë, që vllazën, na bani hor.